ci sono impegnati. Dobbiamo flissi fare, fare, fare. Tani vuoten, allo, allo, a buonanotte. Healing contact.
Për të vazhdu të flamurin tonë, me të njëjtën krenari që i valbiti për herë të parë në Shqipërinë e Mëvetme dhe të Pavarur, Ismail Qemali. Jemi mbledhur për të festuar dhe ditën e çlirimit të Shqipërisë sonë të dashur. Por festa këtë të vit, kanë edhe një ngjyrë veç të kuqe flamurit tonë. Kanë ngjyrën e bashkimit evropian, drejt të cilës do kush prej nesh do të lëvizë lirë. Ne festojmë dhe kemi hapur jo vetëm zemrën, por edhe dyrë për të pritur më në fund të afërmit tanë, që deri dje e kishin të pamundur të na vizitonin e të festonin me ne. Sot ne kemi të drejtë nga zëllëmi, të shohim se si a dolëm të jemi të ngruar, dhe në këtë tokë e në shumë të tjera jashtë Shqipërisë, të shohim të gjithë huajt në syet të themi, po, ja dolëm banë. Është krenaria jonë. Është krenaria jonë, e merituar me punën tonë, me këmbgulljen tonë për të qenë dhe kur donin të na zhdukni, për të rikthyer dhe kur na përzun, për të falur dhe kur na trajtuan keq, për të ringritur sa herë u rrëzuam. Bravo! Por në përshekull, luftrat nuk na prekën madhështin dhe nuk na rrudhën zemrën, dhe sot të festojmë festën tonë. Nuk harrojmë të jemi minjohës për gjithë ata që na ndihmua në këtë rrugë të gjatë. Jemi mirënjohës çdo populli europian dhe çdo qytetari të tij që na priti dhe na strehoi dhe atje në cepin e largët që mbështetri ëndrrën tonë drejt përparimit. Të gjithëve ju themi sot, ju falemi me nder shqiptari e me dorë në zemër. Historikisht, shqiptari ka qenë emblemi i unitetit për një vizion drejt përparimit. Por sot, të gjithë ne, në këtë ditë kaq të bukur, festojmë dhe gëzojmë fitoret tona. Dhe bashkojemi në thirrjen tonë. Të falemi ty, Shqipëria jonë e bukur. Ti Shqipëri, na jep nder, na jep emrin shqiptar. Gëzuar! Ky program kulturor artistik që do të ndiqni sot me rastin e festave madhështore të nëntorit është organizuar nga Federata Shoqatave Shqiptare në Greqi në bashkëpunim me Shoqatën Studenti. Stoj në skenë, kryetaren e federatës, zonja Flutra Tapilaku. Për të prirë syrin, ba. Inderuar zoti ambasador i Republikës së Shqipërisë dhe Greqisë, zoti Dashnor Dervishi, mirë se erdhët, bashkë me zonjen Elvira Dervishi. Nderuar zonja Krisanthi Iro Aleksandraki, mirë se erdhët dhe faleminderit për dhuratat në libra që e keni dhuruar Qendrës Kulturore Porta. Të nderuar Xhenis dhe Robert Newell, faleminderit për kostumet që e keni bërë dhurat fëmijëve të komunitetit shqiptar. Nderuar zoti Jani Papazoglu dhe Jani Raganakis, mirë se erdhët, kalosirtate. Zonja dhe zotërin, motra dhe vëlezër, Federata e Shoqatave Shqiptare është organizmi më i lartë i komunitetit shqiptar, i organizuar dhe legalizuar nga Gjykata e Athinës, e regjistruar në organizmin më të lartë në Bruxelles për organizmat jo qeveritar, ka marrë pjesë në kongrese kombëtare, mbarkombëtare dhe ndërkombëtare duke paraqitur problemet e komunitetit dhe të emigracionit dhe duke u bërë faktor për përmirësimin e politikës së emigracionit. Ajo përbëhet nga rreth 23 shoqata dhe duke punuar të gjithë bashkë, erdhëm sot të festojmë së bashku festat e nëntorit. Natyrisht, pra, me punën e shoqatës më të vjetër, rreth 15 vjeçare të vllazërimit e cila drejtohet nga Vangjel Daiu, me ndihmën e bojarinë e shoqatës Lushnja, me korrekcinë e shoqatës Korça, me fjalët e bukura dhe të mençura të gjuhës shqipe të cilat i zhdërvillojnë aq bukur shoqata literar, me korrekcinë dhe ligjërimin e Nasejanit dhe shoqatës Drita, me shoqatën Forumi Rinor dhe modestinë e tyre, dhe sidomos me prushin e zjarrit të shoqatës më të re, Studenti, që është para jush që dha kontributin dhe ne problem të festë. Federata e Shoqatave Shqiptare në Greqi, së bashku me këta student të bukur dhe studiues këtu në Athinë që na kanë zbardhur paqen vazhdimisht,
kanë organizuar këtë fest dhe na kanë ftuar të gjithëve të nderojmë flamurin me shkabën e zez me dy krerë, të cilën e kurorzoi fitore pas fitoreje për 25 vjet kryetrimi shqiptar Skënderbeu. Skënderbeu i u hequr nga ky flamur, i trumbetoi botës dhe i tregoi se çfarë është në gjendje të bëjë populli shqiptar kur bashkon trimërinë me atë dashurinë. Por 405 vjet më pas populli shqiptar u fshi nga lista e qytetit e shteteve të lira. Gjithsesi populli shqiptar flamurin e ka mbajtur ngritur lart. Saqë për çuditë e Bajronit që vizitoi Ballkanin dhe vendet e lindjes kur ai pyeste popujt se çfis ishin shqiptarët, për çuditë e tij janë përgjigjur gjithmonë: jemi fis shqiptari. Dhe nëna shqiptare, pas shumë vitesh, lindi stërtipin e Skënderbeut. Dhe flamuri kuqezi, flamuri Skënderbeut me shkabën e zez me dy krerë, u ngritë dhe valviti në Vlorë nga dora Ismail Qemalit në një ditë të tillë si sot 28 nëntor 1912. Dhe vërtet që flamur ka kaluar në peripecira dhe tramundana, u hoqi luftën në antifashiste nacional shërimtare, dhe erdi dhe u vendos sot nga duart e këtyre studentëve që ne të nderojmë dhe të ndjehemi më patriot. Gëzuar pra festa e nëntorit. Të dashura motra, kur mbarojmë rutinën e ditës punën, uli e pim kafe dhe na mungon nëna. Dhe ju vlezër të dashur, sa herë keni ngritur gota kemi pas festa në shtëpi, do lira, keni thënë sikur të kishim fare fisin dhe kushrinjt. Na ka munguar më shumë atdheu, në rastet e tilla, sidomos në rast të gëzimesh. Megjithëse ne jemi munduar ta sillim atdheu në shtëpi nëpërmjet kanaleve satelitor, megjithëse nëpërmjet Elona Kataros dhe Albania Press neve lajmet na kanë ardhur edhe këtu, prapse prap në një ditë të tillë na mungon atdheu. Ndjehemi të mallëngjyer. Por federata është kujdesur bashkë me studentët që këtë mallëngjim sot mbasi ta kemi pak më të lehtë. Me praninë e personalitetit më të madh të Shqipërisë në Greqi, zoti Dashnor Dervishi, të cilin e ftojmë për urimin e rastit. Ju falenderit shumë për ftesën që na bët. Jam shumë i nderuar, shumë i respektuar që ndodhem këtu midis jush. Edhe shumë i emocionuar. Me sa duket duhet me kalu nga... Duhet me kalu me qënë në migrant për të kuptuar ca vlerat të cilat ne në Shqipëri kemi arruar. Praktikisht duhet të luqë nga... Duhet të luqë nga to kostumet e bukrat fëmive që nga hymni që kemi arruar tekstin. Duhet me qënë në migrant për kuptu mësu fjalët e hymnit, po për mërsu dhe shumë vlera tjera që ne i kemi haruar në Shqipëri. Kam përshtypjen që më mirë se festohet në festat e nëndorit në Greqi, në komunitetin shqiptar që ndodhet këtu, nuk festohet asë Shqipëri. Përfshirë dhe parlamentin shqiptar që kemi këtu një përfaqësues që Marmin Xhozin, edhe kam përshtypjen që dhe i të reflektoj në Tiranë, me aqë mundësi se ka në parlamentin tonë për të futur këto vlera që janë pozitive dhe që mbajnë një kohë. Është e vërtet që sa më lartë jesh nga Abdeu, pamërsisht se fizikisht ju jeni për arsye të ndryshme në Greqi, juve çdo ditë më shumë qendra e gravitetit ju rëndon në familjet, në lagje, në fshatin, në qytetin tuaj, po pse jo edhe në gjithë Shqipërinë. Ju përjetoni çdo sukses, çdo arritje, po edhe çdo problem në Shqipëri, ndoshta më shumë se ne që jemi atje.
Në këtë kuadër, në qovë se Shqipëria ka rritur disa suksese në reformat që bëhen brënda vëndit, apo në proceset integruse, në rrugën paktim që Shqipëria ka në Europë, strukturave të saj, pjesës cilës është edhe liberalizimi vizave, unë jam i bindur se një kontribut të pazvendësueshëm ka dhënë puna juaj këtu në Greqi, që përbën një numër të madh të shqiptarëve jashtë EU, cilët me imazhin e tyre kanë krijuar besim në partnerët tanë europian për të marrë këto masa në drejtim të procesëve integruese. Vetë faktin për vendimin që u mor kohët e fundit në Bruxelles për të marrë, për të bërë liberalizimin e vizave për qytetarë shqiptar, ju siguroj që avokati zëri më i fuqishëm për të dhënë ponë se jonë ka qënë përfaqësuesit e qeverisë greke, të cilët e morën këtë vendim mbi bazën e sjelljes, punës dhe të gjithë mënyrës së jetuarit që ju dha garanci këtu në Greqi. Sepse në qovë se mbi 700.000 apo rreth 1 milion ndodhen këtu në Shqipëri, kam vështrymin që në Shqipëri mbeten shumë pak për të lëvizur. Pra, lëvizjen më të madhe në kufi të hyrje daljet në Shqipëri të përbëni ju dhe familje tuaja. Pra, ju keni qënë garancia me madhe 90% që të merin këtë vendim i rëndësishëm për lëvizjen e lirë. Edhe për këtë, në emër qeverisë shqiptare, në emër tim personal, ju sjell një përshëndetje të fortë dhe një falënderim për këtë mënyrë sjellje, për këtë qytetërisë. Në mënyrë modeste, ambasada jo, si përfaqësuesit shqiptar, ka qenë dhe mbetet gjithmonë në dispozicion tuaj, është shtëpia juaj, me aq mundësi sa mund të zgjidhim në raport me problemet që kemi me vëmin mikpritës. Por të jeni të sigurt që një nga detyrat e mia, jo një nga detyrat, po dy detyra kryesore kemi këtu në Greqi, zhvillimi i marrëdhënieve të mira të miqësore të bashkëpunimit me shtetin, me popullin fqinë grek, dhe dyta përkujtesja për komunitetin shqiptar në Greqi. Se kush është e para për dyta, unë nuk mund të ndaj, ato janë të dyja një dhe pandara. Në këtë kuadër, edhe njëherë ju sjell përshëndetjet e mia më të ngrohta, bashkë me emocionet e mia, për festat e nëndorit. Gëzuar dhe qofshi mirë si të mirë. Siç përmendëm pak më parë, një rol të rëndësishëm në këtë program luan shoqata studenti, të cilët me punën që kam bërë, jam vërtet për të admiruar dhe përgëzuar. Pavarësisht se u rritë në tokën Helene, dëshira për të mësuar gjuhën e nënës, jo vetëm që nuk humbi, por ajo më tepër u rrit. Le të ftojmë në skenë kryetarin e shoqatës studenti, zoti Gaston Sanxhaku. Të nderuar zoti ambasador, të dashur bashkëkandidatar, të nderuar miq. Dëshiroj në emër të gjithë studentëve shqiptarë në Greqi, t'ju uroj gëzuar festat e nëndorit, gëzuar ditën e pavarësisë, gëzuar ditën e çlirimit. Gjithashtu, dua t'ju falenderoj përzemërsisht për pjesëmarrjen tuaj. Kjo pjesëmarrje na jep dhe ne të rinjve kurajë për të vazhduar. Shoqata studenti në kuadër të festimeve të këtyre ditëve historike u angazhua të përgatisë një simpozium, i cili ndahet në dy pjesë. Pjesa e parë titullohet Pavarësia e Shqipërisë, kurse pjesa e dytë Lufta Nacionale Shqiptare. Në këtë simpozium u përpoqëm gjithmonë duke mos dashur të bëjmë rolin e historianëve dhe duke u bazuar vetëm në burimet dhe të dhënat zyrtare, të paraqesim përpjekjen e popullit tonë për liri dhe pavarësi gjatë që nga rilindja kombëtare
deri tek dita që Ismail Kemali ngriti flamurin kombëtar në Vlorë dhe shpalli pavarësinë e vendit. Gjithashtu, do të paraqesim dhe rezistencën e popullit shqiptar gjatë luftës së dytë botërore. Ju ftoj ta ndjekni së bashku. Ju falënderit. Zuar festa. Zuar. Më 28 nëntor 2010, mbushëm plot 98 vjetë nga dita pavarësisë kombëtare. Më 28 nëntor, mbushëm plot 98 vjetë nga realizimi një ideali të madh kombëtar. Më 28 nëntor, mbushëm plot 98 vjetë që kur Ismail Kemali patën në Vlorë. Ja pra, ky është flamuri ynë. I kuq e me shqiponjën dy krenare në mes. Shqiptarët e kanë lidhur dy herë historinë e flamurit me pavarësinë. Më 28 nëntor 1423, kur Skënderbeu ngriti flamurin në betejën e Kallas së Krujës për t'ia kthyer Shqipërisë pavarësinë dhe lirinë e rrëmbyer nga Osmanët. Dhe më 28 nëntor, kur Ismail Kemali ngriti flamurin në balkonin e shtëpisë në Vlorë për të shpallur pavarësinë e shtetit shqiptar nga sundimi 5 shekullor i perandorisë Osmanë. Vetëm të shqiptarët, dita flamur dhe dita pavarësis janë të lidhura njëra me tjetërën që dy qershia më njërë fanë. E gjatë të shruga e pavarësis sonë kontare, shumë shekuj vazhdojnë në rritje revolta e shqiptarve për të flakur sundimin e huaj. Shumë herë u shtypën lëvizjet dhe krye ngritjet shqiptare, por as një herë nuk ushua dëshira dhe shpresa e shqiptarve për pavarësi. Në 10 vjeçarin e 3 të shekullit të 19, fidhon revolucioni madh shqiptar, rilindja kombëtare shqiptare. Ajo lëvizje e madhe shoqërore që arriti kulmin me lidhjen e Prizrenit, e krijuar në 10 qershor 1878 nga krerët shqiptar të udhërhequr nga Abdul Frashëri, Haxhi Ymer Prizreni, Pashko Basa e të tjerë. Lidhja shqiptare e Prizrenit krahas kërkesër drejtuar fuqive të mëdha për të mos lejuar coptimin e trojave shqiptare. Formuloi për herë të parë programin për autonominë e Shqipërisë, mandje krijoi edhe një qeveri provizore kombëtare. Por Turqia, e ndihmuar nga fuqitë e mëdha, arriti të shpërndajë lidhjen dhe të rivendosë pushtetin e saj në tokat tona. Pavarësisht nga shtypja lidhjes së Prizrenit, shqiptarët nuk ndahen luftën për qërim, e cila tashmë zhvillohet në të dy drejtimet. Së pari, në zgjimin e ndërgjegjes kombëtare në përmjet arsimin në gjuhën amtare, dhe së dyti, në krijimin e qetave të armatosura. Fillimi i shekullit të 20, shënon një nivel të ri të luftës për pavarësi. Qetat e armatosura të shpërndara, si ajo qeqisë të orfullit e të tjera, ja lanë vendin kryengritjeve të armatosura të viteve 1900-1911. Duke arritur kulmin, me kryengritjen e përgjithshme mbarë shqiptare në vjeshtën në 1912. Gjatë kësaj kohë në manastir, u vendosi alfabeti gjuhës shqipe, një alfabeti bazuar në gërmat latine, dhe u hapu shkolla gjithandej që vunë në përdorim këta alfabet. Në kuvendin e Junikut, 21 me 25 maj 1912, me inisiativën e Hasan Prishtinës, aprovohet programi i kryengritjes që parashihej. 1. Caktimi kufive. 2. Krijimi një administrate shqiptare. 3. Ngritja e flamurit kombëtar. 4. Njohja e gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare. 5.
në Shqipëri të sundoj guvernatori shqiptar i zgjedhur nga përfaqësuesit e popullit e të tjerë. Si dhe për zbatimin e këtyre kërkesave të jenë garantues fuqitë e mëdha. Këto kërkesa de facto shëndonin pavarësinë e Shqipërisë. Mirë po ato nuk u aprovuan nga porta e lartë e Stambollit, prandaj kryengritja e përgjithshme vazhdojnë të gjitha trojet shqiptare. Ndërkohë, shtetet ballkanike filluan luftën kundër Turqisë. Luftë në të cilën u përfshin edhe shqiptarët, por shumë shpejt në këtë luftë u dalluan qartë synimet antishqiptare të shteteve fqinje. Të cilat, nëpërmjet luftës kundër Turqisë, kërkonin përvetësimin e trojeve shqiptare. Është ky moment kur Ismail Kemali do të thotë: atëherë kur aleatët ballkanik i shpallën luftën e Turqisë, kur serbët kishin zënë Shkupin, unë e kuptova se kishte ardhur koha për ne, shqiptarët, të merrim masa rrinqësore për shpëtimin tonë. Prandaj, bashkë me Luigi Gurakujtin e të tjerë, unë isën nga Stambollin drejtim të Bukureshtit. Në 5 nëntor bajnë kuvendin historik, në të cilën u morën 3 vendime kryesore. Të themelohet një komitet drejtues që do të marrë duart qeverisjen e vendit. Të formohet një komision nga shqiptarët për të ndërmarrë misionin diplomatik në Europë, dhe të formohet një komitet që do të lidhe me komitetet e brëndshme e me qendrat jashtë të dheut. Kuvendi Bukureshtit paralajmëroi një ngjarje të madhe për të ardhmen e Shqipërisë. Por ai nuk ishte mjaftueshëm për diplomatin e rregjur Ismail Kemalin. Duheshin bërë përçapje të tjera. Vetë u nispën në Vjenë, ndërsa Luigi Gurakujtë dhe të tjerët për Trieste. Në Vjetë arriti në 6 nëntor, në kohën kur situata politike për Ballkanin kishte ndryshuar. Që më 5 nëntor, ministri jashtëm i Britanisë së Madhe, Grey, pranoi prishjen e status quo-s për Ballkanin. Ismail Kemali mol përkimin nga Ministria Jashtme e Austrisë, sa jo do të pranon të autonomin ose pavarësinë e Shqipërisë. Më 9 nëntor, Ismail Kemali dërgoj telegram në Vlorë ku lajmëronte: e armja e Shqipërisë është e siguruar. Telegrafoni kudo dhe të kem besim në fatin e autëzeut. Në Vjenë u takua edhe me ambasadorin anglez dhe e bëri me dije se së shpejti do të shkonte në Vlorë për të shpallur pavarësinë e Shqipërisë. Në Vjenë mori përgjigje për telegramat e dërguar më 9 nëntor, kur kërkoi që të kthehej sa më parë se Durrësi rrezikonte nga serbët. Nga Vjena shkon në Budapest, ku takohet me Bertoldin, ministrin e jashtëm të Austrisë, i cili me pëlqimin dhe të Romës së pajtohen për krijimin e një shteti të pavarur shqiptar. Më 18 nëntor, i dërgojnë telegram Komisionit për shpallin e pavarësisë, ku thotë se çështja jonë politike u sigurua. Ndërsa, më 19 nëntor, arritin Trieste, ku bashkua me patriotët e tjerë dhe unisë me njëherë për Durrës. Para se të nisej, i dha një intervist një gazeta austriake ku thoshte se shpresonte të arritë në Durrës para se qyteti të apushtoni serbët, se aty do të shpallte pavarësinë e Shqipërisë dhe do të zgjedhte qeverinë përkohshme për të vënë Europën para aktit të kryer. Në Durrës arritën në 21 nëntor. Ju bën një pritje të përzemër, por Durrësi rrethuar nga serbët nuk lejoi që aty të shpallet pavarësia. Ismail Kemali 23 nëntor u nis për në Vlorë për të përballuar edhe etapën e fundit. Në përkohë të keqe, në rrugë të vështira dhe në plumbat e armikut, karmani patriotëve kaloi pengesat shumëta, por kur ka një qëllim, atëherë të gjitha shtigjet hapen. Të gjitha hendeqet mbyllen, të gjitha aura ndërtohen. Kështu, më 25 nëntor, Ismail Kemali i shoqëruar nga delegatë e Tiranës, Elbasanit, Shijakut, Durrësit, Lushnjës, Krujës, Kosovës, Dibrës, Ohrit dhe Strugës arritën në Vlorë. Këtu u informuan se serbët përparonin drejt Durrësit, Tiranës dhe Elbasanit. Prandaj, delegatët e këtyre vendeve shpejtuan të shpallin pavarësinë më herët. Elbasani më 25 nëntor, Tirana më 26 nëntor, Pekini më 27 nëntor. Hasan Prishtina me shumë të tjerë ishën burgoshën nga shtuja serbe, prandaj për në Vlorë unisi sa boletini me 400 luftetarë. Ai kalojnë nga Gjakova në Kukës, në Kalatë Dodës, Peshkopi, Makjelar dhe Dibër.
ku u takua me Zeneb Begollin, Mehmet Derralën e të tjerë. Bashkë me ata, kaluan në Përdobrov, Rapun, Elbasan dhe arritën në Vlorë me pagones. Më në fund, më 28 nëntor, në orën 2, nisi punën kuvendi Vlorës, me 37 delegat, sa kishin arritur gjerat herë. Kuvendin e hapi Ismail Kemali, i cili mbajti fjalimin historik. Foli për momentet më delikate që përkalon të vëndi dhe nevojën e maturis për të përfunduar realizimin e pavarësis. Arsujetoj luftrat balkanike si lufta për qlirimin e vezve të tyre, por dënoj marveshin e tyre për të coptimin e ndarjen e perandoris pra dhe të tokave shqiptare. Prandaj thot më tutje, se dhe ne vrapuam të mirin masat që kërkon të koa. Foli dhe për vizitat e ti në Vjenë dhe me fuqit e më dha, të cilve u a kishe shprehur mendimin dhe qëllimin se e vetmja ullë shpëtimi ishte ndarja e Shqipëris nga Turqia. Ky mendim ishte i pranuar nga të gjithë, me përjashtim të Rusis, e cila mund të mbalte pak si ftohtë për shkak të slavëve. Me propozimin e Ismail Kemalit, kuvendi mori tre vendime me rëndësi për formimin e shtetit shqiptar. 1. Të bëhet Shqipëria me vete në një qeveri të përkohshme. 2. Të zgjidhet një pleqësi për kontroll të qeverisë dhe 3. Të dërgohet një komision në Europë për të mbrojtur çështjen shqiptare nga fuqit e mëdha. Në fund u dha edhe vendimi. Të gjithë delegatët me një zë venduan që Shqipëria më sot të bëhet më vete, e lirë dhe e mosvarme. Në vendimin e gjithë delegatëve, Ismail Kemali u zgjodh kryetari i qeverisë së përkohshme. Pas që u aprovua deklarata e pavarësisë, u vendosën ngrihet flamuri para balkonit të qelisë. Më 29 nëntor, kuvendi mbajti luftës së dytë botërore. Lufta e dytë botërore përbën një nga luftat më të tmerrshme dhe të përgjakshme që ka njohur ndonjëherë njerëzimi. Kjo luftë është përpjekja e sistemeve naziste dhe fashiste për të shtypur me forcën e armëve lirinë dhe pavarësinë e popujve. Ishte lufta ku vran rreth 60 milion njerëz dhe plagët e saj u deshën shumë kohë të shërohen. Në luftën e dytë botërore, i gjithë kombi ynë, si viktime e parë agresionit fashist, u përfshin në luftën antifashiste nacional qyrimtare për krah vendeve të koalicionit antifashist botëror. Ishin kohëra të tilla, kur lavdia çdo kombi madhe me gjakun e derdhur në fushën e betejave, me humje njerëzore dhe materiale për frymë të popullsisë. Por Shqipëria do të dallohet nga shtetet e tjera në këtë luftë nga dy veçori të tjera. Së pari, Shqipëria ishte shteti i vetëm që çlirua me forcat e saj, pa që ne nevojshme të ndërhynin drejt për së drejti ushtrit aleate. Dhe së dyti, ishte i vetëmi shtetë që ofrojnë mbrojtje të kebrejnë dhe nuk i dorëzoj ata të knazisët si që ndodhi në shtetet të tjera. Pushtimi fashist. Në 7 prill 1939, rreth 22.000 forca fashiste zbarkuan në qytetet e Durrësit, Vlorës, Shënginis dhe Sarandës. Në Durrës, komandanti i gjendarmerisë Abbas Kupi dhe oficeri i flotës Mujor Kinaku bën për disa orë qëndres të fortë. Madje ata kundërshtuan dhe i detyruan fashistët të kthehen në rinie. Por e përsia luftarake fashiste i detyroi shqiptarët mbas pak orës të tërhiqen në qytet dhe të shpëndahen. Edhe në qytetet e tjera, si Vlora, Shëngjini, Shkodrë, Saranda, populli shqiptar i priti pushtuesit me armë në dorë. Gjithsej, shqiptarët i shkaktua fashizma të ditë 700 të vrarë dhe të plagosur. Fillë pas pushtimit të Shqipërisë nga Italia fashiste, filloi lëvizja antifashiste shqiptare, e cila në fillim ishte e vogël, jo e armatosur dhe kishte më shumë karakter manifestimesh dhe demonstratash. Përmendim këtu demonstratat e mëdha që u bënë më 28 nëntor 1939 me rastin e festës së pavarësisë në qytetet e Tiranës, Durrësit, Elbasanit, Shkodrës e tjera. Demonstratat antifashiste gjithmonë në rritje i detyruan autoritetet fashiste në 11 prill 1940 me urdhër të veçantë të ndalonin manifestimet, demonstratat dhe mbledhjet. Kush i thyen të këto rregulla kishte ndëshkim shumë të rëndë, disa herë deri në dënim e vdekje. Dëshpërimi i popullit shqiptar kundër fashizmit ishte gjithmonë në rritje. Ai tashmë po kalonte nga faza e demonstratave në atë të rezistencës armatosur. Në 17 maj 1941,
19-vjeçari Vasil Laçi bëri atentat kundër mbretit të Italisë Vittorio Emanuele III. Njëkohësisht, nëpër qytete nisin mbretërit grupet gorillase, kurse nëpër fshatra veprojnë qetet e para tramatosura. Por rritja e rezistencës sollte heronjtë e parë që janë në luftime me okupatorin. Misto Mame, Kemal Stafa, Ali Demi, Mihal Duri, Kairo Karajfili, heronjt e Shkodrës Belat Recepi, Branko Kadija, Jordan Misja, heronjt e Kodrës e Kuqe, Vojo Kusi, Sadik Saveleci e Gjorgji Martini, heronjt e Florës e tjerë. Rritja grupeve gurerilese, si dhe qeta o të armatosura, lindi nevojën e krijimit të një organizate e cila do të koordinonte të gjithë veprimtarit ushtarake dhe politike kundër okupatorit. Kështu që më 16 shtatorin 1922, në pesë të Tiranës, umblodhën të gjithë përfaqësuesit e grupimeve të ndryshme politike dhe krijuan Konsilin Nacional Shërimtar, i cili në fakt ishte realizimi i Frontit të Bashkuar Nacional Shërimtar. Konferenca e Pezës, siç ka mbetur në histori kjo ngjarje, përbën në thelb dhe fillimin e luftës së organizuar kundër fashistëve. Në kuadër të kësaj lufte, filloi shkallë-shkallë organizimi i formacioneve luftarake, siç ishin batalionet. Në këtë periudhë, Fronti Nacional Shërimtar përbëhej nga rreth 10.000 luftëtarë të ndarë në 22 batalione dhe qeta. Qendresa, e cila vazhdimisht arrinte e rritej, filloi të qeshtonte shumë fashistët, të cilët për të shtypur rezistencën, kryenin operacione të shpeshta në zonat ku vepronin qetat shqiptare. Operacionet kundër Pezës, Mallakastrës dhe Vlorës kanë mbetur në histori si nga ana e luftimeve, por dhe nga masakrat që bën fashistët kundër popullatës vendose. Në gjithë operacionet e lartë përmendura, dështimi i ushtrisë fashiste ishte i plot. Gjithsej, falë rezistencës, vetëm si trupa kushtuese, fashistët ishin të detyruar të kishin në Shqipëri mbi 100.000 ushtarë të rregullt. Duke llogaritur edhe luftën italo-greke, në Shqipëri kanë shkelur më shumë se 400.000 ushtarë italianë. Lufta e armatosur krijoi nevojën e ngritjes e një shtabi ushtarako-politik i cili do merrte përsipër organizimin e luftës dhe të ushtrisë nacionale shqiptare. Kështu, në 10 korrik të vitit 1923, u mblodh në Labinot e Elbasanit Këshilli Nacional Shqiptar dhe vendosi krijimin e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë nacionale shqiptare. Komandanti i shtabit të përgjithshëm u vendos Major Spiro Moisiu, ndërsa komisar Enver Hoxha. Fillim pas së ngjarje, filloi organizimi i njësive më të mëdha brigadave sulmuese. Pushtimi nazist. Me kapitullimin e Italisë fasciste, një agresor i ri do të kalon të në Shqipëri. Agresori nazist, trupat e para të cilët ishin futur në Shqipëri që nga gushti i vitit 1923. Ushtria Nacional Shqiptare e priti pushtuesin nazist me armë, duke kryer sulme mbi autokolonat naziste që vinin nga Makedonia dhe Grekia. Por fërtyra e vërtetë e nazistëve u duk që në hyrja e tyre në Shqipëri me masakrën e Borovës Martire, ku shfarosën të gjithë meshkujt e fshatit, nga fëmijët deri tek pleqt. Fundi vitit 1923 dhe fillimi vitit 1924 është mbukur shumë me përpjekjet e betejës të armatosura kundër pushtuesve. Megjithëse pushtuesit ndërmorën një operacion të madh ushtarak që ka mbetur në histori me emrin Operacioni i Dimrit, Ushtria Nacional Shqiptare tashmë e organizuar jo vetëm nuk u shpërbë, por përkundrazi u rrit në numër dhe në cilësi. Më 24 maj 1924 u zhvillua Kongresi i Përmetit. Kjo ishte një datë historike për Ushtrinë Nacional Shqiptare. Këtë ditë Kongresi mori vendim të kthehet Ushtria Nacional Shqiptare në ushtri të rregullt. Gjithashtu aty u morën një sër vendimesh, siç ishin krijimi i njësive të mëdha operative. Operative kalimin nga brigadat sulmuese në divizionet dhe korparmata, vendosja e gradave, por edhe vendimi për fillimin e mësimit të përgjithshme të ushtrisë shqiptare për çlirimin e plotë të vendit. Në kohën që vepruaj kuvendi Përmetit, komanda naziste kreu një operacion të madh luftarak në zonën bregdetare të Shqipërisë së Jugut, që është i njohur me emrin Operacioni i Verës. Ushtria Nacional Shqiptare e përballoi me sukses operacionin nazist dhe bënë që të dështojnë planet e nazistëve. Njëkohësisht, divizioni i parë kaloi shkumbinin dhe filloi mësimin e përgjithshëm për çlirimin e vendit. Kështu në vjeshtë,
Φιλόν γραδουαλής στη ρήμη γης Σιπρίς. Με 30 εστατόρ ουζηρούα Βεράτη. Με 15 εστατόρ ουζηρούα Γυροκάστρα. Με 90 εστατόρ Δελβίνα Δεσσαράντα. Δώσα με 15 εστατόρ ουζηρούα Γλώρα. Με τον ίδιο τρόπο, πριγάτα ετέ δε γιος μου διέτσου μουέζε, ουζηρούα Λούσεν δε Φιέριν. Φόρσα Παρτιζάνε, σουρμούα Λεσκοβίχου δε Ερσέκαν, δε νονίζεται κάτω δετό, νίμιον εν κινετούζεται κάτω, σουρμούα Ανκόρτσον. Χριστού, και ως τρία νατσιονά ψενιτάρε, σουρμούα Ιγκίθι ουγνεφόντιτ, δε βαζό με σουρμούα που σουρμούα επιτέθεται με το τιέ, με μότερον τσίσμου τυράννων. Αγιώδηστε, νιν να πει κατ' μέσα τη γη και πρωτερχέχει ένα τρούπο με ναζίστε και Βαλκάνη. Ναζίσαν, κίσιο προφορτσού αν πρόκειται ένα τυράννο, δεν το ήρθε τέπρα ευωσίου του σουρμούα. Στάπη υπουργήσεων, του καμάρ παρασίου και το Σιτουάτ, Μπλόγκ δε τυράννε, νυν δε πριγάδε ουμούεσε, δε διβιζιόν με πάρ, με λιουπρασμάρια, πρενιν δε τμή παρτιζάνε. Μπροστά την διατήτ, ουσβηλού ανοχτή με το άσπρα, με φόρτσα του παρτιζάνε, δε ναζίστε. Για το περατσιόνε του τυράννε, ουστρία συνειτάρε, ουστρία νατσιονά συνειτάρε, αρήτη του τσιλιρό για μπασάνιου, φουσκούιον δε τούρσι. Τυράννα, ουσιλούα προφουντιμή, μπροστά την διατηντόρ, νυν μη ενεργήν δε τζούζεται κάθε. Μπασιρήμι του τυράννε, ναζίστε του τερχότσιου κα Σιπρία, duke u ndjekur këmbën pas këmbën nga Austria Nacional Qirintare. Veteja e fundit në Shqipëri u bën në Shkodër. Më 29 nëntor 1924, Austria Nacional Qirintare hyri fitimtare në qytetin e Shkodrës. Shqipëria ishte përfundimisht e qlirur. Populli shqiptar, me forcat e ti, kishte arritur të fitonte një luftë të ashpër, dhe u bën nga popujt e vetëm në Evropë që u çlirua fal forcave të tij, pa patur ndihmën nga Austria e Kuqe, por edhe nga Austria Anglo-Amerikane. Kjo është një galavdit më të mëdha të popullit tonë. Por për Austrinë Nacional Qirimtare, lufta nuk mbaroi këtu. Me kërkesë të Partisë Komuniste të Jugosllavisë, dy divizione vazhduan luftimet edhe në Jugosllavi. Forcat shqiptare ndihmuan në çlirimin e Gjakovës, Kosovës, Sandžakut dhe të Malit të Zi. Divizionet shqiptare në bashkëpunim me divizionet jugoslave ndoqën nazistët deri në Bosnjë-Hercegovinë. Forcat shqiptare u futën deri 250 km në jug të Bosnjës, duke arritur deri në Beçigrad. Në trojet shqiptare në Jugoslavi dhe në tokat jugoslave, Ushtria Nacional Qirimtare u shkaktoi nazistëve rreth 4000 të vrarë dhe të plagosur. Në betejat e nderit kundër armiqve, ranë 600 partizanë shqiptarë. Fundi luftës së dytë botërore e gjetë Ushtrinë Nacionale Qirimtare me rreth 70.000 partizanë të ndarë në 3 korpuse, 8 divizione dhe 24 brigada. Ajo i shkaktoi rreth 50.000 të vrarë dhe të plagosur ushtrive fasiste dhe naziste dhe shumë humbje materiale. Gjatë pushtimit gati 6 vjeçar fasist dhe nazist humbën jetën në luftime 9.500 partizanë. Ndërkohë, 6.500 vetë u ekzekutuan nga forcat pushtuese, si dhe 12.000 vetë vdiqën në kampet fantkeqe gjermane dhe italiane. Gjithsej, dhanë jetën përsërim në Adeut 28.000 dëshmorë. Gjaku i këtyre dëshmorëve, mundimi i tyre dhe i gjithë popullit shqiptar e renditi popullin tonë në popujt fitues të luftës, e vendosin Shqipërinë në koalicionin antifasist botëror. Yeah.
Yeah.
Kini një anana nuk ju se Hey!
Sare. Ata do tingi chi. Populli ynë shqiptar. Ndoshta ka qenë i varfër. Bukën e kanë ngjyrë me shëllir në kupën e drujt, të gdendur me merak. Se kishte shpirtin artistit dhe këtë art ai ka ditur ta shpreh kudo. Madje edhe në veshje tradicionale të tij. Traditë që e trashëguar brez pas brezi. Ja si çfarë duam të themi. Sara Kaplani me veshje nga Tropoja. Kristina Zekollare Dukagjini. Kristiana Qiriazi Tirana. Thank you.
Thank you.